me hanën. E po jo thëm dë fjall, e kom marr fletoren. S'di do fjall ka janë të mdal, po du me fol për vetën edhe për sytë e mi. Se dita gjithë me dhanë edhe mos me marr dashni. Unë mrena kom dashni, jashtë më para gjikojnë. Flasin mua life, veç ata që nuk më njojnë. Shumë kam hekën jetë, zemra jem është e lëndume. Gjithmonë jam mbillën vete e gjithmonë si e ngujume. Prap një mish që gjeta, në plag mi kanë lëshu. Isha urë për sa persona që ata me shkel mbi mu. Jam rrit në shi, po di me hez dhe ndjell. Sa her tregova dhimbjen qa shumë prekëm dhe ma thell. Sa her urzova, po prap nuk u tërzova. As një stuhi s'më ndalej, po triumfova. E një mesazh e kam për gjithë femrat e botës, edhe nëse pjem qohu, se nuk është fundi botës. Do me thonë si jemi femra e nuk mund t'ja dali. Vetëm pak mos mu dërzu njet, na e qaj malin. Sa her m'kan injoru, zemra m'ka piku mu gjak. Prap s'm lan tokë, shpirti im luftarak. S'kam nevojën për kuror, unë e di vetë kush jam. Mbretreshe kurorave, fake unë nuk jam. S'kam nevojë as për fron, s'kam nevojë as për mbretëri. Unë ditë përballën vetë, s'kam nevojën për ushtri. Kur e shoh një mashkull që i bën femrës tortura, mu m'duket vetja, ma burr se do bura. Unë jam me forcë, s'ka arsyet ma ul kokën. Veç para Zotit, unë aty e uli kokën. Ati unë i mbështetëm, ati i kofshim fal. Sa her kam thonë u kry, mendim Zotit ja kom dal. E përfundoj këtë letër, s'du me zgatu në më shumë. Le t'jetë mesazh për femrën që nuk bën natën as gjumë. Mere vetën, ngrite kokën, e treguj botës, edhe nëse ke dështu, s'do të thot që është fundi botës. Mos e harroni, unë një fjallë ja kum lan. Femra është ajo që e ka emrin nan, e ka emrin motër, e ka emrin vajs. Kur me se në qmo, kim me pas jetën parajs. Me këtë kongë dishta me jë dhën femrës vullnet. Femra është e çmuar, femra është amanet. E vetëm femrat e forta e përballojnë vetminë, sepse tjerat e mbushin me këto.